për të gjithë këtë, por jo vetëm, do të kemi një bashkëbisedim në vijim me avokat Edmond Petraj, nuk e di nëse e kam avokatin. Avokat Petraj, të përshëndes, faleminderit që jemi ne. Përshëndetje dhe formatin e pasi ndryshuar, shumë e bukur. Faleminderit për komplimentat. Avokat, të lutem më thuaj, nesër parashikohet mos ketë bindje civile, bllokim rrugësh nga ana e demokratëve, nga ana e qytetarëve. Cilësohet vepër penale, sa dënohet ajo? Shiko, ta kapim në elementin e parë, të cilët ju me prekët, është pjesa e mosbindjes civile, përsa i përket ashtë apo jo vepër penale, mosbindja civile apo rezistenca pajtësore ndaj autoritetit që zakonisht konsiderohet një formë proteste ose disidence dhe nuk është domosdoshmërisht një vepër penale. Megjithatë, klasifikimi i saj si e tillë mund të ndryshojë në varësi të vendit me fjalë të pjesës dhe formës se si ndodh kjo. Më kuptoni? Qartë. Që të jemi në element të cilët kjo puna e lejes që duhet të marrë, a e jemi pra, brenda detaje që përcaktojnë rrethanat. Avokat, lutem, të paktën nga informacionet paraprake do të ketë bllokim të rrugëve nëpërmjet makinave. Nëse do të jetë me djegje gomash e me gjëra të tilla, cilësohet vepër penale? Po, patjetër, edhe ajo është vepër penale dhe është vepër këtu kemi direkt. Po. Fillon një pjesë e personave të cilët janë pjesëmarrës në proces. Në atë protest, kalojnë direkt automatikisht në pjesën e procedimit penal dhe këngrihet një akuzë penale. Kështu që, unë mendoj që në përgjithësi mosbindjet civile në Shqipëri nuk arrin të kuptohet pse bëhet mosbindjet civile. Në fjalë në Shqipëri nuk arrin të kuptojnë kush është mosbindja civile. Mund të sjellë në kontekstin e vetë mosbindjet. Sepse ka shumë debat të kohëve të fundit për të kuptuar bindjen civile, janë të ndarë qytetarët. Shiko, mosbindja civile kategorizon një lloj grupi interesi i cili rebelohet për disa ligje të cilët nuk janë dakord me ato veprime të kryera në një pjesë e administratës apo e pushtetit e tjera tjera. Pra, kjo është forma e shkurtuar. Pra, unë rebelohem ndaj qeverisjes tënde si që bën kjo pjesës e opozitës sot. Në fjalë rebelohem ndaj pjesës asaj të cilët kërkon sot opozita pjesën e drejtësisë, pjesën e pushtetit që thotë është i korruptuar e tjera tjera, por që kjo është logjika, por që të bësh në të jesh në këto kushte, mosbindje civile, më duket pak e tepruar kjo pjesa e zënës së rrugës, aty mund të ketë edhe persona të cilët ka nevojë për pikërisht pra njerëzit duhet të shkojnë në ato punë që kanë etj. Dhe kjo ngelet një mënyrë jo efikase. Unë shikoj opozitën duhet të shkojnë në parlament, të bëhet gati për zgjedhjet e ardhshme, kanë një favor të jashtëzakonshëm për sa i përket një lloj pakënaqësie nga ana e pjesës të shqiptarëve. Por që me që po shikoj, ata më shumë qojnë mulli, me fjerë uj në mullirin e Edi Ramës e sa të pjesë. Pra, gjdo veprimi tyre, vetëm sa betonizon edhe mandatin tjetër të Edi Ramës. Po, avokat, edhe diçka, djegja e gomave, prishja e pronës publike, huliganizmi, sa dënohen në Shqipëri? Shiko, kryesisht këto varen, me fjalë, kjo pjesa e shkatërimit të pronës publike dhe gjithë, po zakonisht këto nuk janë vepra penale të cilat nuk mund të marrë tek e tek, por që shkojnë nga gjob deri në 3 vjet deri në 5 vjet. Gjob deri në 1 vit e gjys, gjob deri në 5 vjet maksimumi në tërësi varet në rasti, po brenda kësaj shifre vjetore klasifikohet aty pasaj në ato elemente të cilat, por nëse do kemi raste të tilla është 100%. Dhe problemi është që ne kemi pasur dhe rastet të tila të protestante, të këtyre që kemi bërë, që kanë bërë protesta dhe ata kanë qenë në procedime penale dhe janë dënuar. Dhe po që se mbani mend, ka kërkuar vetë Zoti Bardhi dhe Basha, kur u bë amnistia, që të amnistoheshin dhe ata. Besoj e mbani mend. Po, po, pa tjetër që po. Që nuk e di nëse do të jetë favor, nuk e di nëse do të jetë favor qytetarve të cilët të bëjnë këto veprime, mos pëlqen njërë pjesa e
e protestës. Protesta më e mirë është në parlament, protesta më e mirë është me shpresë, që t'i japësh një shpresë aty elektorati dhe asaj pjesë gri, të cilët ne do të vim dhe do të jemi këta, këta, këta dhe këta. Pra është një program dhe një paraqitje krejt tjetër. Por shikoj që është shumë e paorganizuar dhe kjo ka vend për të bërë protesta, ka vend për të bërë rebelime. Por që mendoj që këta nuk janë njerëz të durë dhe opozita e durë që mund ta bëjë këtë. E kuptova, avokat, ditën e sotme zoti Xhava e ka mbledhur gazetarët për t'i informuar në lidhje me komisionin e posaçëm, aty u ka dhënë në fakt shumë detaje për sa i përket funksionimit të tij. Paraprakisht doja të pyesja si njëri i ligjit, a ka prodhuar lajm kjo deklaratë, ky komunikim i zotit Xhava ditën e sotme për sa i përket komisionit posaçëm, pastaj kam edhe një pyetje tjetër. Për mendimin tim, duhet të dini që në atë këndvështrimin tim, po, e njofun zotin Xhafa. Po. Zoti Xhafa hyn në juristat më të mirë që ka sot për sot Shqipëria. Këtë mbajni më të mirë. Qartë. Dhe kjo është, unë e respektoj profesorin, kam arritur dhe unë që ta kem dhe të më mentoj përsa i përket disa pjesës time, të formimit tim dhe rrugtimit tim profesional. Kështu që ai person në këtë komision kam përshtypjen që do të prodhoj diçka, por nuk e di nëse do të ketë dhe mbështetjen totale të majorancës vetë. Sepse duket pak pse me qikë konfliktuale. Por, pse e vendosin në dyshim? Ka të bërë të rejën më fundit nga SPAK? Mund të kemi një konflikt përsa i përket veprimeve të cilat ndërkombëtarët dhe pjesa mbështetëse e cila ka bërë pjesën e donacionit e financimit të reformës në drejtësi, nuk bje dakord me disa hapsira dhe për këtë komision. Por që ky komision, para se të dali me vendimin e vetë përfundimtar, kërkon votimin në parlament. Dhe ky votimin në parlament, pa tjetër që do dali me një kundërshtit i arzakonshme, nga ajo pjesë e cila nuk e përqenë dhe e qonë kushtetuse, pra ja ra komisioni. Ma kuptoni? Pra ka bëndë të cilat nuk kështu, se... Avokat. Nuk e di kjo ngjerët për të parë. Por që komisioni Xhafa, ju dhequr nga ky si deputet socialist, me një kasi mision në kontekstin e vetë, thellimin e reformave për qeverisin e luftën kundër korupcionit në Shqipëri, si që është dhënë. Po. Pra, a i sinon të shkyrtoj dhe vlerësoj masat antikorupcion dhe funksionimet e SPAK. Sigurisht. Pra, kjo është situata, çfarë thot. Pasaj, përfaqësues të opozitës dhe shumë veta të cilët kanë shfaqur mendime dhe shqetësime që komisioni përdoret për të bërë presion SPAK-ut atjera, atjera, këto kam përshtypjen që ngelen për të parë, nuk kemi akoma në ato kushte. Kështu që vetëm janë ideja. Por që vetë kryeministri ka dhënë një mendim që komisioni do të vazhdoj pavarësisht qëndrimeve të opozitës, pra dhe duke cilësuar një domosdoshmëri për pjesën e standardeve dhe cilësisë standardeve dhe një me që të kemi dhe një standard të ri me cilësinë europiane. Në fjalë, megjithatë, pjesa tjetër e kundërshton, me argumentojnë se kjo lëvizje dhe është një tentativë për të kontrolluar SPAK-un. Shiko, këto janë gjëra për të parë. Po. Ky komision, të thash, ka gjithë mekanizmat që edhe mund të frenohet edhe mund të mos votohet. Por, puna e këtij komisioni do vazhdoj, deri në momentin që ky është në proces. Po, pa tjetër. Avokat Petraj, doja të pyesja, vetë zoti Xhava i ditën e sotme ka konfirmuar se SPAK ka kërkuar ndryshimin e ligjit të tij organik. Për ta kuptuar pak më thjesht, çfarë do të thotë kjo? Ndryshim i ligjit organik. Shiko, problemi i ligjit organik ka të bëjë me pjesën e rishikimit të mandatëve të prokurorëve dhe drejtësuesve të SPAK-ut. Një kërkesë ka hershme zonë Dumanin. Mandati kreu të SPAK-ut kaloi. Po. Është një periudhë që të kaloi më gjatë se sa është ajo, por dhe prokurorët kalojnë më shumë se sa 9 vjet. Mm-hmm. Kjo është ajo. Për të ofruar stabilitet dhe pavarësinë e hetime. Partia Socialiste, nëse nga këto të cilat çfarë kemi parë, ka qenë përmbajtur për këtë zgjerim, për të ofruar këtë zgjerim mandati. Por që
edhe ka shprehur mendimin që nuk ka nevojë për ndryshime, por që këto gjëra janë krejt normale që vetë struktura t'i kërkoj, sepse ajo e një vetë problemin e vetë, aq më tepër që reforma në drejtësi ka filluar t'jabe dhe disa produkte të veta për ato hetime të cilat filluan që në fillim kur ishte Zoti Kraja dhe është vazhduar me Zotin Dumani. Kështu që kjo punë dhe kjo mbështetje nga ndërkombëtarët ka gjetur dhe për Krajën e vetë mazhorancës, por dhe të faktorit e cila e mbështet. Kështu që kjo ngjelet për të parë kësaj për këtë nuk është e ka që për të kërë që mund të bëjmë alarmant për sa i përkej situatë. Nuk ndryshon ajo, pse kërkohet. Të lutem një pyetje të fundit, tua mendimin tënd, sa duhet zgjas mandati i prokurorit edhe normalisht edhe gjykatësve të gjykatës posaçme? Shiko, unë nuk, ajo të cilën shikoj, mandati kam përshtypjen që është lënë në një moment dhe një vlerë nëndvjeçare cila ka nënd vite janë të mjaftushme përsa i përket pjesës e një mandati prokurori, por që mendoj që pjesa tjetër e vazhdimit të dosjeve, këtu problemi ngelet në këtë pikë, e cila një prokurori cili brënda nënd viteve mund të ketë në proces në pjesën fundore, kur ai mbaron mandatin, mund të ketë disa dosje penale të cilat procedime të cilat ai duhet ta vazhdoj pjesën e procesit. Pra, në qoftë se ai ka në pjesën në hetimin paraprak disa dosje të vështira edhe të rënda që duhen analizuar etj., ato nuk mund të ndërpriten sepse ai mbaron mandatin. Kështu që kjo ngelet fakultative. Për mendimin tim, ajo që do të ishte në mendimin tim është që të iqeshin fare këto frekuenca, kjo të funksionon të si një struktur, por që të kishim edhe një institucion tjetër që të rinjte dhe të kontrolon të punën e këtyre institucionëve. Sepse në kushtet që jemi, kemi edhe pakënaqësira të publikut, por që edhe pse e lavdëron punës pak, por ajo që pritet sot është të fitojnë shqiptarët drejtësi, dhe nuk shqiptarët nuk intereson pse u fut në Burg Meta dhe Berisha, se ndoshta aty u erdhi kohë dhe kanë shkelur ligjin. Por që pjesa e popullit është baza kryesore, ajo për të cilën ata njerëz se janë dëshkuar nga ato vendime të padrejta e tjera. Pra duhet një institucion që të ngrihet një institucion i mirëfillt për të kontrolluar këtë pjesë të sistemit dhe të analizojë vendimet e prokurorëve ashtu dhe vendimet gjyqësorë. Po. Kjo është ajo të cilën mendoj unë, pasaj për të tjerat. Avokat Petra, e falim deri shumë. Të repun barë.